Asa Gjuna, zemra u nda në dysh pas këtij lajmi. Ja kush është çifti shqiptar që humbi jetën në aksidentin tragjik në New York. Dy shqiptar humbën jetën si pasojë një aksidenti dje në mëngjes në urën George Washington në New York. Në orën 9:42 të mëngjesit, një vetur Honda CRV u përplas me një Chevrolet Corvette në pjesën e ulët të urës. Honda u kthye përmbys. Me të udhëtonin dy shqiptar nga Malesia, Muarrem Fruckaj, 52 vjeç, dhe bashkëshortja Bisere Fruckaj, 47 vjeç. Dy të ndjerët banonin në Bronx. Gruaja ndërroi jetë në moment, ndërsa i shoqi që ishte në timon u dërgua urgjent në spital, ku më pas ndërroi jetë. Shoferi i makinës tjetër u dërgua në spital me lëndime të lehta. Detektivet po shqyrtojnë aksidentin për të zbuluar arsyet që e shkaktuan. Ngushëllime familjarëve. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm.